Është rëndësishme që të kemi sa më shumë punë e aktivitet edhe për zbardhjen e fatit të pagjeturve, edhe për gjykimin e dënimin e kriminalëve, e për këtë si qeveri në detyrë jemi në gatishmëri maksimale, por është koha që edhe prokuroria speciale ta thotë fjalën e vet. A do të amerte mendja që dikush që flet kështu si Albin Kurti këto, do të bëj pengesa kryesore për hetimin dhe dënimin e kriminalëve të luftës në Kosovë. Që 6 vjet në pushtet, Albin Kurti dhe ministrët e tij të drejtësisë, Albolena Agjiu e Donika Gërvalla, nuk kanë bërë diçka fare të thjeshtë. Një ndryshim të vogël në legjislacion që do të mundësonte hetime efikase për krime lufte, sepse aktualisht, besoni ose jo, prokuroria jeton krimet e luftës vetëm mbi një kornizë ligjore, e cila është për korrupsion dhe krim të organizuar. Korniza ligjore aktuale nuk është e mjaftueshme. Ne po hetojmë krimet luftës mbi një kornizë ligjore e cila është përshtatshme për korrupsion dhe krim të organizuar. Mbi bazën e asaj që është aplikueshme këtu, ne po punojmë për rastet e krimet luftës. E në Kosovë nga qeveria Kurti nuk është nxjerr bashkë kurfar kornize e posaçme. Pra qeveria nuk ka bërë asnjë regjim procedural të veçantë për krimet e luftës, një kapitull për krime lufte, krime kundër njerëzimit, gjenocidit e të tjera, thjesht ka një nën të përgjithshëm në kodin e procedurës penale. Dhe prap e pabesueshme, ligji për prokurorinë speciale parashikon departament për hetimin e krimeve të luftës, por neni për njësinë speciale hetimore të policisë e lidh ndimen e saj me korrupsion e veprat kundër detyrës zyrtare, jo shprehimesh me krimet e luftës. Si mund të hetohen krimet e luftës me efikasitet, kur për hetim prokurorët duhet të përdorin nene për korrupsion? Një qeveri që seriozisht e ka hetimin e krimeve të luftës, gjëja e parë që do ta bënte, ama gjëja e parë është përmirësimi i legjislacionit për këtë punë. Kurti se ka bërë, e si mundet të kërkoj llogari prokurorëve, madje t'i krahasoj me kërmi, kur vetë nuk ka bërë as lëvizje breshke. Prokuroria veproi si kërmi. Ndonë se ka pushtet absolut tash e sa kohë, as ai, as ministrët e tij nuk e ndihmuan prokurorinë speciale në harmonizimin e kornizave ligjore për hetim më të lehtë dhe më të shpejtë të krimeve të luftës. Madje këtë nuk e ka bërë as kur ja kërkuan nga vetë departamenti për krime lufte. Në rastin e ICTI ose ish gjykatës ndërkombëtare për ish Jugosllavin, si në rastin e dhomave të specializuara, janë nxjerrë korniza ligjore të posaçme, cilat shumë ju kanë ndihmuar atyre. Do të ishte kaq e thjeshtë të bëhej kaq shumë. Veç disa ndryshime në legjislacion duhen, po Kurti nuk i bën. Pra, nuk mundson hetim efikas ndonë se kërkon efikasitet në hetim. Do të ishte mirë të na tregonte së paku pse.